gjuhëve të huaja AIITC është unike. AIITC, mbështetja duhur. Huaja e krijuar pran Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam, e licencuar që prej vitit 2012, ofron zhvillimin e kurseve konform standardeve dhe rregullave të përcaktuara nga Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale. Kam përzgjedhur Qendrën e Gjuhëve të Huaja AIITC sepse ka standarde të larta dhe mbështetje financiare. Është vendi i duhur në të cilin mund të investosh për një të ardhmë të sigurt dhe të suksesshme. Stafi për zgjedhur dhe i kualifikuar, metoda bashkohore, tarifa simbolike për çdo gjuhë, duke përjashtuar gjuhën arabe e cila ofrohet falas, si dhe pajisja me certifikat pas përfundimit të çdo niveli. Grupet e përbëra nga 8 deri në 12 kursant të ndara si pas grup moshave, si dhe kushte komode me të gjitha mjetet didaktike, e dallojnë këtë qendër nga shumë të tjera. Qendra e gjuhëve të huaja, AIITC, na mëson gjuhët lehtë dhe shpejt. Qendra e gjuhëve të huaja AIITC mirëpret cilin do kursant i cili dëshiron të bëhet pjesë e kësaj qendre. Ne ofrojmë profesionalizëm dhe çmime konkurruese në vend. Pra nesh, ju do të gjeni standarde të larta, duke filluar nga metodat e përditësuara dhe stafi i kualifikuar. Ju mirëpresim. AIITC, aty ku gërmat formojnë fjalët dhe fjalët formojnë gjuhët.